jeti të mirë propozitarë, jeti të shpresi. Por sot është një ditë e mirë edhe për ata që nuk janë opozitarë. Sot është një ditë e mirë edhe për kundërshtarët e opozitës. Sepse sot nuk fitoi Sali Berisha. Sot ka fituar e vërteta. Sot ka fituar ligji dhe kushtetuta. Sot ka fituar Shqipëria. Këtë vit unë kam thyer rekordin tim për numrin e fjalimeve. 330 të tilla. Tani e tutje veprimi do tjetë kryefjala Sali Berishës. Veprimi do tjetë kryefjala jone për bashkë. Por ka ende disa mesazhe transishme që sot duhet ju them shqiptarve. Së pari, duhet falëndëroj çdo shqiptar. Duhet falëndëroj familjen time, e cila mori një dozë të madhe të kësaj sakrifice, të betejë sonë për shpëtimin e Shqipërisë. Duhet falëndëroj me milioje të pakufishme ata qindra e mira, gra dhe burra, tri të reja, të moshuar, që me qendresën e tyre të pamposhtur, të përnatshme, me fjalimet e tyre, shtron rrugicën e ngushtë të banesës time në bulevardin e shpresës për shqiptar. Keni qenë dhe do mbeti për jetë frymëzimi im. Kauza e drejtë nuk humbet kur. Duhet falëndëroj të gjithë bashkëpunëtorët e mi të ngushtë, drejtues të Partisë Demokratike, të gjithë demokratë, opozitarë, që me mos bindje e tyre civile bënë Shqipërinë në kushtet më të vështira të narkodiktaturës me opozitën më të fuqishme që ajo ka patur ndonjëherë. Duhet falëndëroj çdo shqiptar, ata në Shqipëri, ata në Kosovë, në diasporë dhe kudo që janë. Sepse pa të gjithë ju, pa mbështetjen tuaj, pa qendresën tuaj, kjo ditë, kjo fitore nuk do ishte e mundur. Një milion e thellë kam për miqtë e mi dhe miqtë e Shqipërisë në rajon, në Europë, në Shtetet Bashkuara dhe në botë, për mbështetjen e angazhimin e tyre në mbrojtje të Sali Berishës, në mbështetje të Partisë Demokratike, kauzës tonë të drejtë. Gjithashtu sot unë falënderoj me minjoje të pakufishme, CDA-n dhe EPP-n, udhëheqjet e këtyre organizatave dhe udhëheqjet e partive anëtare të tyre për rezultat historike në mbështetje të Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare dhe denancimin e narkodiktaturës në Shqipëri. Falëndëroj gjithashtu gjykatësen, e cila nderoj ligjin, nderoj moralin e ligjit dhe të kushtetus. Uroj që ligjit dhe moralin të udhëheqë çdo punojës të shtetit shqiptarë. Të dashur miq, u përpoqen të shkatrojnë Partinë Demokratike si forca kryesore opozitare. U përpoqen të zgjesojnë politikisht Sali Berishën, sepse mbrojti interesin kombëtar shqiptarëve dhe vendosi të ftoj për ju, për ditetin e ti, ditetin tuaj, lirit tona. U përpoqen të fshin historinë, të fshin pluralizmin, të fshin NATO-n, të fshin liberalizimin e vizave, të fshin luftën e suksesshme të Partisë Demokratike kundër krimit të organizuar. Dhe absolutisht që ky skenar diabolik, antishqiptar, do kishte qenë i suksesshëm, sepse u sulmuan jo vetëm nga gjykata, jo vetëm nga mediat e kontrolluara, por u sulmuan nga mafia më e rrezikshme sot në planet. Mafia, Edi Rama, George Soros, McGonigal e të tjerë.